Se trenerë i Maqedonisë që trenerim Sivo, ai pat marmo në ekipin e Vardarit. Edhe i kam thënë babat, ne jemi shqiptar, ne ok, ne kemi lindur në Maqedoni. Po ne jemi shqiptar të Maqedonisë. Tash ne kemi vetëm një kombëtar atë. Një shqiptar, tash ajo është krenar, krenaria më e madhe vllai. Unë jam shqiptar. Unë jam shqiptar.